Thiria, si se thua këtë? Thiria e një plebishiti popullor nga kryetari i shtetit dhe mbushje e sheshit plot janë dy përmasa që kënaqin ekuacionin. Cili është ekuacioni? Ekuacioni është revolta popullore, e kupton, edhe nevoja e ndryshimit. Okay. Merri vesh jo, pas merri vesh. Ne pa mirë këtë. Ka bëj dio. Pra, prit një minutë. Tani është ekuacion kë. Okej, po. Ky ekuacion do të zgjidhet dhe duhet të zgjidhet. Dëgjoj, çfarë bëri sot presidenti? Më thua do të një mendim tjetër për vesh kësaj ti? Jo, të them çfarë bëri presidenti. Më thua do të ndryshe. Po të them, ka një ekuacion në Shqipëri që duhet të zgjidhet apo jo? Ma jep të përgjigje. Po, ta japun. Ka një ekuacion. Kush është autori dhe aktori i këtij ngërçi institucional, i kësaj vjedhje fatale, i burgosjes së intelektualëve për 48 orë nxjerrjeve nga burgu dhe futja pas një jave prapë në burg? I dini këto ju?